socialdita s-a raportuar proper pacnaci, sa i perket numrave takeres ne list. A shkel marveshja jo? Jo, mendoj që kemi të bëjmë me gabime teknike, nuk do duhet që këto pastaj të zhvendosen e në rafsh tjetër. Natyrisht që renditjet në listat zgjedhore gjithherë janë problematike, në kota atil të cilë pretendojnë që numri sjell vota, sjell pushtet, ose jap vlerë, për kundër azionit kujtoj që pavarësisht renditën në listat zgjedhore, se cili kandidati ka mundësi të barabarta, praktikan të regon në Kosovë, dire tashme në zgjedhjeve të kaluara, që pavarësisht ku kanë qenë të renditur në listë, ata të cilët i ka vlerësuar qytetari, natyrisht se kanë gëzuar besimin e tyre. Ne kemi në të kaluar në lista kandidati cilët kanë qenë në fund të listër, por kanë dalë në mesin e 4-5 matë votuarit në vend. Por a kështë e pak naci? Jo, kështë e denësa, kanë qenë pak naci të menagjushme dhe edhe të zjesë. Më lartë, sësa ishtë të marrë vesh, apo si ndodhë kjo? Nuk di se si ka qenë krejtësisht procesi, e di që ka pas problem në saj përket një numri, për pasaj e kemi zidhën në mjërë herë, të kënë ishtë të mirë, si kur e thash, nuk është shumë nësish me rënditja në numër, sepse nuk para qetë ndoni masë matëse para opinionit, para qytetari, para votusit, ajo që para qetë masë njësi matëse, të rënditjes në listë është data 14 shkurt, kur qytetartë me vullnetin e tyre do të rëndisin gjithë brenda një liste, përpashtu dhe brenda një tërsije tashme që ka, ata të cilët e vlerëson se kanë ka besim në ta. Por a mori parasysh LDK-ja kërkesat ose paknaci që i keshët, a ndryshoj më pas taj rënditja si pas marveshës, sepse ka qenë numër 4 si pas marveshë, apo jo zotit Beqet Macollë, tashëm është në numër 5? Sikur e thash, nuk është krejtësisht e rëndësishme në numrat, nuk ka pas në një tik në këtë raportas nga zotit Macollë e s'ka të tjerët, ka pas përshka këtë ndryshimit e disa numër që ka ndohë, përrisht pas taj me kërkesë të për Kosovë të rej, Lidhja Demokratike të Kosovës, shtabi zëdhore Lidhja Demokratike të Kosovës, i ka bërë këto përmirësime dhe këto janë zëdhër tashme. Tashme jeni rego saj për këtë vaj? Tashme pa kërë farë problemi, po, nuk me dojë që për te numrave, rënditjes në numra, duhet t'jemi të fokusuar që para qytetarëve të ofrojmë platformen, se si ne shohim dhe qëfar qasën, qëfar e të ta kemi, në gjitha problemet që i ka vendi në të ardhmen. Kjo kujtoj që është rëndësishme, ndërka që krejtësisht e parëndësishme e numrat, edhe pse natërisht qytetari, bazë të atyre numrave, pastaj do t'i gjeje dhe kandidatet të cilet beson që meritojnë besimin e tyre.